Po, në fakt, nga Komisioneri i Kundër Diskriminimit ishte marrë një vendim 2 vite më parë, tek i cili unë rezultoja si pas ti që unë kisha diskriminuar grupin LGBT, kisha përdorë gjuhë urrëtie, dhe në fakt ne pam që ishte krejtësisht e kundërt. Sikundër dhe juristja e institucionit komisionerit për gjatë pelegrinazhit gjatë për 2 vitesh pasi ne sfiduam vendimin e tij në gjykatën administrative të Tiranës, edhe ajo disa herë cilësoi që unë jam një person që në fakt publiku shqiptar më atashon me një individ që komunikon vlera dhe jo anti-vlera. Pra, edhe në fakt neve pam bashkë me avokatët tanë, Altin Gojën, General Agën, avokat nderuar, dhe me zyrat tona juridike në Washington DC, në Vjen, edhe në Britaninë e Madhe në Londër, pasi ka qenë një studie e madhe ligjore që kam shtetur studien tonë këtu në Shqipëri, ADF ose thënë ndryshe Alliance Defending Freedom, Alianca për mbrojtjen e lirisë. Pam që gjithë historia jonë, historia ime, pra ishte një montim shumë i dobët nga ana e Komisionit për Diskriminim, me synimin për të mbyllur gojën time, natyrisht për të krijuar atë efektin tjetër. Për të mbyllur gojën pse? Pse të mbyllur gojën Akil Panos, Komisioneri për Diskriminimit? Po natyrisht që çështjet që kanë qenë në diskursin publik, ku unë kam qenë i përfshirë, si kundër dhe gazetar, opinionist, dhe psikolog, kanë qenë çështjet që 2 vite më parë u trajtua historia e madhe, e shumë folur, në atë kohë historia mbi prindi 1 dhe prindi 2 përkundrejt babait dhe mamas. Dhe ndërsa unë ndava përqasjen time, që është një përqasje 100% teologjike, pra unë flas si pastor, edhe ju kur më thoni sot, më thoni si pastor.